Deputeti i Partisë Socialiste Fatmir Xhafaj ka shprehur shqetësimin për një presion ndaj institucioneve që merren drejt për drejt me ligjin e vettingut. Në një tryezë të organizuar për reformën në drejtësi, Xhafaj ka thënë se roli i tij ndërkombëtarëve në këtë proces është shumë i rëndësishëm. Ka përfunduar edhe procesi i shprehjes së interesit të gjyqtarëve dhe prokurorëve Europian dhe Amerikan që do t'jenë pjesë e trupës së ONM-s, gjithashtu i javën tjetër, fillon edhe procesi i përzgjedhjes së institucioneve të vettingut dhe ekipeve të tyre. Jemi të shqetësuar për disa përpjekje për ta vendosur nën kontroll procesin e kandidimit, për të ushtruar influenca dhe presion ndaj punës së institucioneve që merren drejt për drejt me vettingut. Shohim me shqetësim disa përpjekje në sistemin e drejtësisë, në prokurori dhe në gjykata, për ta deformuar frymën e detyrimit dhe detyrimet e normave që parashikon kushtetuta dhe ligjet e reja në këtë fazë. Ligji për rivlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve është në fuqi dhe do të zbatohet ligji dhe jo interpretimet e ligjit. Natyrisht interpretimet janë të rëndësishme për ta kuptuar drejt normën kushtetuese dhe ligjin. Koha, larmia e aktorëve dhe situata politike janë element që mund ta dëmtojnë procesin. Nuk do bëja gabim, po thoshja, përkundër kuptimit që kam edhe unë personalisht për këtë gjë, ju dha një rol përcaktues partive politike në këtë proces. Nga mënyra se si do të sillen partitë politike në këtë proces, në përmbushje të detyrimeve të tyre kushtetuese dhe ligjore, por dhe në përgjeshmërim për të përzgjedhur njerëzit më të mirë dhe më me integritet, do të provoj se sa i nevojshëm ishte ai konsensus dhe se sa me vlerë ishte ajo marrëveshje.